durimi është diçka e bukur ka thënë Allahu fa sabrun jamil por un do të bëj durim të bukur çfarë nën kupton ky përshkrim i ktill pra përshkrimi i durimit me bukurë jetarët musliman kanë thënë se ky lloj durimit është ai që ne aluduam në fakt edhe në në fillim të takimit ton kur thamë që në kupton të pajtosh me Allahun dhe me caktimet e ti, dhe të mos shfaqësh as far ankesë apo zemrimi me caktimet e Allahut të madhuruar. I bëntimie në librin më gjmu e ka thënë se Allahun të dvërtet, në të vërtet, në Kur'an, ka përmendur tre gjëra duke i përshkruar kështu me bukurin. E ka përmendur braktisjen e bukurin, e ka përmendur faljen e bukur dhe e ka përmendur durimin e bukur